O, zotim, se mjel ma e bardhur zhndrua papritur në një princesh kaq të bukur? Dishni prallat e voas për të mësuar historin. Njere një kohë, tel në një pyll, ishte një liqen mjelmash. Kishte një mjel të ishme me një kuror në kokë. Ajo notonte mbi ujin e kristal. Por të gjithë nuk e prisnin që liqeni bukur i mjelmave të fshihte një sekret. Kur dielli perëndonte nga dal, mjelma zhndrohej në një vajzë të bukur. Doli se ajo ishte një princesh me emrin Vera. Për shkak të refuzimit të rëfimit të shtrigut të kënejtës Edgar, ajo u magjeps nga ai. Ai e ktheu atë një mjelm, e cila mund të bëjë njeri vetëm natën. Në mëngjes, ajo kthej përsëri në mjelm. U, Vera ime bukuroshe, sikur të pranoje të martoheshe me mua, do ta thyeja magjin për ty, që të mos jetosh më e mjerë si mjelm. Më mirë ti isha një mjelm, se sa të martohesha me dikë si ti. Nëse refuzon të martohesh me mua, do të jetosh kështu për gjithë jetën. Nëse dikush nuk të do kur je një mjelm, mallkimi do të thyet. Nuk ka se si dikush të dashurohet me një mjelm. E vetëmja gjë që duhet të bësh është të martohesh me mua. Vetëm mendo e mirë, do të vi përsëri një ditë tjetër. Në atë kohë, në vendin fqinj, ishte një princ i pashëm me emrin Darius. Edhe pse ishte në një moshë për të martuar, ai ende nuk donte askënd, sepse të gjitha princeshat që i pëlqenin prindrit e tij nuk i bënin përshtypje. Darius, nëna jote dhe unë jemi përpjekur shumë që të gjejmë një princeshë perfekte, por ti nuk je ndjerë i kënaqur me askënd. Nëse ende nuk dëshiron të martohesh këtë vit, ne do të të mohojmë. Pasi e dëgjoi këtë, Darius u trishtua shumë. Ai vendosi të ikte në kalin e tij dhe të shkonte të gjente dashurinë e vërtetë të jetës. Darius i hipi e vazhdoi derisa humbi në liqenin e mjelmave. Tashmë ishte errësirë dhe ai ishte gjithashtu i lodhur, ndaj u ndal të pushonte buz liqenit. Kur po pushonte, ai papritmas dëgjoi një zhurmë pas tij. Kush është ajo? Ai vrapoi atje ku ishte zhurma dhe pa një princeshë të fshehur pas një peme. Ajo po e vështronte. Më njëherë pasi e pa, ai ra më njëherë në dashuri me bukurinë e saj. Mos ki frikë, nuk jam njeri i keq. Nuk do të lëndoj. Nëse nuk e ke problem, ne mund të njemi. Ata folën gjatë dhe me njerë ra në dashuri me njeri tjetrin. Ne imi vërtet një përputhje bërë në parajs, nuk me ndonë kështu? Mund të të shohë nesër? Mirë, atëherë të lutem ktheu nesër mbrëma. Që atëhere, princi shkonte në liqen çdo natë për të biseduar me princeshën Vera. Vera, pse nuk më takon në mëngjes? Por vetëm pas perëndimit të diellit. Nesër në mëngjes, hajde në këtë liqen dhe gjej një mjelmë që mban një kuror. Pastaj do të tregoj një sekret timin. Në rregull, shihemi nesër. Fatkeqësisht, Edgar i dëgjoi bisedën e Verës dhe Dariusit. Ai e rëmbeu Verën dhe e çoi në pallatin e tij për t'i penguar ata të shiheshin. Të nesërme në mëngjes, princi shkoi në liqenin e mjelmave për të gjetur Verën, por ai nuk gjeti asnjë mjelm të kurorëzuar. Princi ishte shumë i shqetësuar dhe papreth. Papritur, ai pa një shteg me pupra të bardha dhe një kuror si ajo që Vera mbante duke u rrotulluar në tokë. Vera më tha të shkoja në liqen për të gjetur një mjelm me kuror, por unë nuk mund të shoh asnjë të tillë. Përveç një tufë pendësh mjelmash dhe kurorës që është në tokë,
Duhet i ketë diçka që nuk shkon. Pikërisht atëre, princi ndoqi pendët dhe gradualisht pa një kështjell të errët dhe të rënuar. Doli që kur u kap, Vera përdori sqepin e saj për të këputur pendët, për të shnuar rrugën në mënyrë që princi ta gjente. Darius i hyri në kështjell dhe nuk pa asgjë përveç një mjelme të bukur të mbyllur në një kafa zekuri. Darius, jam unë, Vera. Faleminderit Zotit që mund të vije këtu. Vera, i je ti? Pse je kthyer kështu dhe je mbyllur? Unë në fakt jam një princesh, vetëm se refuzova dashurinë e një shtrigani të keq. Ai më mallkoi të shndërrohesha në një mjelmë. Mund të shndërrohem në njëri vetëm kur është errësirë. Prandaj të takoj vetëm natën. Pra, si mund ta prish mallkimin për ty? Vetëm kur dikush do të më doje edhe kur jam një mjelmë. Por kush në tokë do të donte një mjelmë? Do e bëj. Unë do të dua pa marë parasysh se kush je. Pasi e tha këtë, Darius i preu me njerë blokimin e kafazit, hapi derën për ta shpëtuar dhe ishte gati t'i jepte një puthje për të thyer mallkimin. Wow, mund të arrish edhe këtu për ta gjetur? Sa e madhe është dashuria juaj. Dëshironi të shkoni të vdisni së bashku? Shtrigani keq, mos e prek dashurinë time. Ai që ishi i gëzuar me dashurinë e tyre dhe më pas qelloi një rreze magjike drejt Dariusit. Edhe pse Dariusi u kundërpërgjigj me guxim, ai nuk i përshtatej shtriganit. Pa pritur, Vera duke se kuptoi diçka. Ajo fluturoi lart dhe goditi Edgarin. Darius, e gjithë magjia e ti është në atë shkop. Më mirë ta shkatërosh që të jemi të sigurt. Duke dëgjuar këtë, nërsa Vera po tërhiqte vëmendjen e shtriganit, Darius i përdori shpejt shpatën për t'i prerë këmbën. Më pas, shtrigani ra në gjunjë nga dhimbja. Në atë moment, ai nxitoi përpara për të rëmbyer shkopin dhe për ta thyer. Shkopi u thye, kështu që Edgari u humbi të gjithë forcën e tij. Ai bërtiti nga dhimbja dhe u rrëzua. Darius nxitoi për të puthur Verën. Pas kësaj një dritë rrethoi. Mallkimi u prish dhe ajo zhndrua në njeri. Edgari u ndërshkua dhe u fut në burg. Princi Darius dhe princesha Vera zhvilluan një dasmë madhështore dhe jetuan të lumtur përgjithmonë. Në ndritën romantike të Ënës, e gjithë mbretëria e Ënës po priste festën e datëlindjes së zanës Afrodita, bija e perëndive të Ënës. Pas përfundimit të spektaklit, të gjithë e vlerësuan me gëzim dhe i dhanë dhuratat më të bukura nga qielli dhe toka. Për Afroditën, momenti për të parë feneret e lutjeve të njerëzve që fluturonin në qiell, ishte dhurata më e mirë në çdo datëlindje. Rezultoi se baba i saj donte të merrte pjesë në gëzimin e datëlindjes së Afroditës. Ai gjithmonë u jepte më shumë bekim njerëzve atë ditë. Në fillim të gjithë njerëzit thoshin dëshirat e tyre, por zëri që arriti tek baba i saj ishte shumë i vogël, kështu që vetëm disa njerëz mundën të plotësonin dëshirat. Derisa një ditë, fenerët që mbanin dëshirat u lëshuan në qiell, duke bërë që Afrodita dhe baba i saj të abiteshin shumë nga kjo nismë. Baba, këta fenerë janë shumë të bukur. Jam e sigur se kur të rritem, do të zbuloj se kush i shpiku këta fenerë. Mirë, kur të rritesh, të premtoj se do të ndihmoj të bësh këtë. Por, se ka të tjilë që nuk shkëlqenë? Këto janë dëshira për te imagjisime, kështu që unë nuk mund t'i përmbush. O, e shoh, por në të ardhmen, unë do të përpishen të praktikoj magjinë si ti, dhe të bëjmë i mirë në realizimin e ëndrave të gjithve. Mirë, ti e zana me sjellshme. Prandaj, Afrodita gjithmonë priste me padurim festën e datë lindjes së saj, sepse atëhere do t'i dhurohet magjia nga prindrit e saj. Faleminderit prindërve për dhuratën e mahnitshme. Unë do të plotësoj dëshirën time më të madhe. Mos haro të jesh e kujdesshme kur të vizitosh botën njerëzore dhe mos haro të kërkosh atë person, Afrodita.
E kuptova. Kur Afrodita mbriti, ajo pa se edhe njerëzit po festonin me gëzim datingën e saj dhe po shkruanin urime në fener. Megjithatë, për të fshehur identitetin e saj, Afrodita u shndrua në njeri dhe më pas u integrua në festival me të gjithë. Dhe më pas, ndërsa po argëtoi, Afrodita zbuloi se ishte një djalë i pashëm, por me një lëkurë disi të dobët, duke buzëqeshur në eshtje pas të gjithëve. Kurioze, Afrodita ishte gati të shkonte për të pyetur për të, por aksidentalisht u ndal. Për fat të mirë, djali e kapi atë. A je mirë? Po. Jam mirë. Faleminderit shumë. Dukesh kaq e çuditshme, sa nuk je nga mbretëria. Kam dëgjuar që në këtë ditë janë lëshuar shumë fener. Ndaj dua të gjej personin që i ka për këto fener. Ky jam unë, princi Plutoni i mbretërie. Shpresoj se kjo ide e vogël mund t'i ndihmojë zërat e njerëzve t'i afrojnë perëndive. Edhe nëse dëshirat e mia nuk mund të përmbushen përgjithmonë, unë ende shpresoj që ata t'i marrin ato gjëra të mira. Doli se Plutoni ishte një sëmundje të rëndë që i kalon të kufit magjik të babait të saj, kështu që feneri i tij fikej gjithmonë dhe dëshira e tij nuk mund të realizohej. Prandaj, pasi njohu Plutoni për pak kohë, edhe Afrodita kuptoi ndjenjat e saj për këtë princ të urtë dhe të sjellshëm, ndaj vendosi të zbulojë identitetin e saj dhe të krijojë një thesar për ta ndihmuar. Kjo është pirla e ujit, e cila po thith gjithë fuqinë time. Mbaje pranë, do të ndihmoj të ruash jetën dhe të kesh një trup të shëndetshëm. Dhe me magjinë e Afroditës, Plutoni u bë gjithnjë më i fortë. Faleminderit shumë, Afrodita. Që atëre, marrëdhënia e Afroditës dhe Plutonit u bë gjithnjë më e ngushtë. Më në fund, Afrodita vendosi të tregonte Plutonit se do të kthehej në mbretëri për t'u treguar prindërve të saj për marrëdhënien mes tyre dhe premtoi të sillte Plutonit një lajm të mirë. Megjithatë, gjërat nuk shkuan ashtu siç kishin planifikuar ajo dhe Plutoni. Kjo nuk mund të ndodh. Ti je princesha e çmuar e ënës. Si mund ta meritoj? Kjo është ndoshta sepse nuk e takuar kurrë një njeri më parë, kështu që je tronditur që nuk e ke menduar me kujdes. Atëherë ke menduar se je e dashuruar. Por pamritur që Afrodita të mbaronte, prindrit e saj thirrën magjinë që mbuloi kështjellën me kurthe dhe e mbylli në një dhomë. Afrodita ishte gati të përdorte magjinë për të protestuar, por magjia e saj në perlën e ujit ishte dhënë Plutonit, kuqë ajo nuk mund të shpëtonte nga dhoma në këtë moment. Jo. Duhet të gjej një mënyrë për të kthyer në krahun e Plutonit, siç kam premtuar. Kaluan shumë ditë, dhe Afrodita mendoi gjithashtu një mënyrë për të përmbushur dëshirën e saj. Sapo doli nga pallati, ajo u përball me një pyll me gjemba, një sfidë që prindrit e saj e krijuan për ta dekurajuar. Trupi më kruhet. Por nuk mund të heq dorë nga Plutoni për këtë sfidë të vogël. Pra, përkundër faktit se rrobat e saj ishin të njollosura apo me gjemba të gërvishtura, ajo përsëri u përpoq të lëvizte. Duke u ratisur nga pylli me gjemba, Afrodita shkoi te ura që të çonte në tokë, por ajo u mor nga prindrit e saj. Ndërsa po luftonte, duke mos ditur se çfarë të bënte, ajo pa perëndin që po ruante portën e botës njerëzore, ulur duke gumzhitur aty pranë. Ajo i u lut zonjës që ta linte të kalonte, por zonja nuk pranoi ta linte tikte, sepse ajo i bindej urdhrave të mbretit dhe mbretëreshës. "Të lutem më ndihmo të shkoj në botën njerëzore, do të tregtoj gjithçka, që mundem nëse bie dakord." "Gjithçka? Pra, kuzon të më japësh rinin tënde?" "Kjo? Rinia dhe bukuria janë ato që dëshiron çdo vajzë, dhe nëse ju mbas, Plutoni nuk më do më." "Me gjitha të, nuk mund ta thuaj premtimi me të. Ndaj me çdo kusht, më duhet të takoj përsëri Plutonin." Pas kësaj, Afrodita u pajtua me zonjën, e u shndrua në një formë të vjetër, para se të arrinte në botën njerëzore. Me gjitha të, kur mbriti, Afrodita pa Plutonin dorë për dore, duke mbajtur një unaz me dikë tjetër. "Pluton, pse je kapur për dore me dikë tjetër? Nuk e besoj, nuk është kështu." Kur Afrodita u përpoq të ndiqte Plutonin, borsa e saj ishte shumë e dobët për ta ndjekur, dhe ajo ra. Ndërsa Afrodita ishte në dëshpërim, prindrit e saj zbuluan gjithashtu se ajo ishte larguar nga kështjella dhe arritën në vendin e saj. "Afrodita, pse je kaq budallaqe? Të thash, njerëzit janë lehtësisht ndryshueshëm, jo të denjë për ne." "Përveç kësaj, situata tënde aktuale është shumë e dobët për mungesë magjie dhe nëse vazhdon kështu, do të largohesh për disa orë. Prindër,
A e dini që unë ja dha shpellën e çmuar Plutonit për të shpëtuar jetën e dikujt? Ne duhet të bëjmë sakrifisa të mëdha magjike, madje edhe të gjitha magjitë. Dhe kur e shohim shëndetin tënd si ky, ne dimi historinë pas saj. Pra, ktheje perlën e ujit nga Plutoni për të rivendosur magjinë më njëherë, sepse ai të mashtroi dhe nuk të do më. Edhe pse Afrodita nuk mund ta besonte atë që kishte përpara, ajo përsëri hezitoi kur arriti në dhomën e Plutonit. Duke parë fytyrën e Plutonit, ajo e dinte se prindrit e saj ishin shumë të shqetësuar për të, por ajo nuk kishte zemër të dëmtonte njeriu që donte. Më falni, prindër, në zemrën time Plutoni është ende një person i mirë për të gjithë, ndaj pranoj të zhdukem në tym për të dashurin tim. Ju kërkoj të pranoni këtë lutje. Për shkak se ata i donin shumë vajzën e tyre, prindit e Afroditës nuk mund të bënin gjë tjetër veç se të shikonin fëmijën e tyre duke përmbushur dëshirën e tyre të fundit. Megjithatë, në momentin që Afrodita ishte gati të largohej, dikush e kapi për dorë. Afrodita, sa po erdhe? Ku po shkon? Fytyra jote? Ti më njohe mua? Edhe pse nuk e di se çfarë ka ndodhur, pavarësisht se në çfarë forme je, unë përsëri të njoh. Veç kësaj, po pres të kthehesh për të dhënë unazën e fejesës, të cilën unë e kisha bërë argjendarin time këtu. Duke kuptuar se gjithçka ishte thjesht një keqkuptim, Afrodita u emocionua dhe shpërtheu në lot. Por në të njëjtën kohë ajo po zhdukej ngadalë. Se? Se po zhdukesh? Meqense ajo të do shumë, vajza ime nuk ka zemër të të marrë përsëri perlën e ujit për të ruajtur jetën tënde. Dhe ajo është e gatshme të sakrifikojë jetën e saj për shëndetin tënd? Është e vërtet, nëse po duhet të marrësh përsëri perlën, nuk mund të lë të sakrifikohesh për mua. Jo. Fillimisht gjithmonë kisha dashur të plotësoja dëshirat e të gjithëve, sa do e vështirë të ishte. Prandaj, pranova të shkëmbeja jetën time për të ndihmuar njerëzit të jenë të lumtur dhe të kenë një princ të urt. Në pamundësi për të ndryshuar mendjen e Afroditës, Plutoni e pranoi me hezitim. Megjithatë, ai e futi në eshtje magjinë në gotën e verës së Afroditës dhe ja dha asaj. Atëherë nuk do ta kishe problem të pije me mua gotën e fundit të dëshirës. Mirë. Kur Afrodita mbaroi së piri gotën e saj me verë, ajo papritmas u kthye në formën e saj të mëparshme të bukur dhe kuptoi se Plutoni e kishte bërë qëllimisht për t'i shpëtuar jetën. Afrodita u përpoqi të përdorte magjinë për të shpëtuar Plutonin, por sapo u zhduk perla, nuk ishte asgjë për ta mbështetur atë. Në atë kohë, duke qenë dëshmitar të dashurisë së bukur të Afroditës dhe Plutonit, prindërit e Afroditës pranuan të hiqnin dorë nga një pjesë e fuqisë së tyre për të injektuar Plutonin dhe t'i shpëtonin jetën. Më në fund, e kam kuptuar dashurinë për ju të dy, edhe pse keni prejardhje të ndryshme, por përsëri përpiqeni të kapërceni sfidat dhe të bëni sakrifica për njëri tjetrin. Pra, konsiderojeni këtë si një dhuratë që ua bëm ju të dyve. Që atëhere, me magjinë dhënë nga prindrit e Afroditës, edhe Plutoni u bë zot dhe jetoi i lumtur me Afroditën dhe njerëzit.